duke falëndëruar shtetet e bashkuarat e Amerikës për mbështetjën e pa rezervë të Kosovës në të gjitha fazat e shtetë ndërtimit. Krye Ministri Ramush Haradinaj i gjatakimit me kryetarin e Des mojnës nga Ajova Frankoni, thasi në këtë faz të konsolidimit ndërkomtar të shtetsis, qeveria Kosovës është e përkushtuar në zhvillimin e qëndrueshëm ekonomik, hapjën e vendeve të reja të punës dhe tërheqën e investimeve të huaja. Si pas komunikatës së zyrës së Kryeministrit, Haradinaj ka vë në dukje hapat konkret që ka ndërmarë qeveria e Kosovës në lecimin e procedurave dhe legjislacionit për investitorit e huaj potencial, si ligjin për investime strategike dhe njësër lecira shtatimore që i hapin rrug investimeve të huaja. Tutje Haradinaj ka vënë në pase për caktimi Kosovës si një mitësi dhe partneritet të përjetëshë me shtetet e bashkuarat e Amerikës, po dëshmodë shdo herë më shumë e projekte konkrete si që është edhe qyteti e ekonomi Kosovaro-Amerikan për të cilën qeveria po punon në vazhdimësi për të ashëndëruar në storje suksesi për zhvillim ekonomik të vendit dhe vlerë të shtuar të partneritetit ton. Në këtë kontekst, Haradina i ka potencuar faktin se Kosova ofron resurse natyrore, humane dhe infrastrukturë rrugore për investitorit dhe ndërmarsit potencial për te Atlantikut që të investojnë kapitalin e tyre në Kosovë kryetari Des Moines nga Ajova, Frank Kauni, nga anajti vlerësoj bashkëpunimin dërmjet Ajovas dhe Kosovës, duke thënë se ky bashkëpunim do të vazhdoj në fushat të ndryshme si ekonomi, edukem, siguri dhe fushat të tjera të interesit të përbashkët.